në Shqipëri. Në vendin tonë, në adeun tonë. Kur e kujtoj, edhe në këtë moment, është një moment e vështirë që të ta shpjegosh. Është shumë... I kam fakt emocionet brënda. Galeri si ato që me zi presim ti gjerë dëshërbish. Ky është vetëm fillimi i historisë me të vërtet tragjike, por brënda është një histori pak një copës e historisë së Shqipërisë dhe familjes Bardha. Ne sot jemi këtu me Kremin. E di që më përshypi, zoti Bardha, me gjithë se ju i këtë situshin për ndjekur nga regjimi komunist. Familia juaj nga i regjim pati shumë të këqia. Ju prap në 90-ën kur u kthyet, nuk erdhët i mbarsur me iden e revanshit dhe e hakmarjes. Në librin tuaj të parë, Larg dhe pranë Shqipërisë, më ka bërë përshtypje diçka dhe do doja ta lexoja tani dhe ndoshta marrim dhe përgjigjen e kësaj që sapo thash. Ju thoni, jeta në demokracinë amerikane më bëri të reflektoj mbi shumë gjëra. Kuptova që nuk duhet të hakmeremi për të shkuarën, por të punojmë për të ardhmen, të ndihmojmë në përparimin dhe mbarvajtjen e atë dheuton. Çdo shqiptar, thoni ju, duhet të pyes veten çka më bërë dhe ç'duhet të bëj për Shqipërinë. Dhe së bashku kemi shumë për të bërë. Ky pak është thelbi i edhe i kësaj gjëje. Amerika të mësoj të mos marrësh, të mos të rritesh me ndjenjat e revanshit. Ma shpjego pak më shumë të. Unë erdha me atë idenë çfarë mësova në Amerikë. Dhe ndjej veten kryelar që kam mësuar diçka. Dhe kam mësuar që dhe kam sjell një mesazh për shqiptarët në Shqipëri. Të avancojmë, të bëjmë Shqipërinë nga një vend të mrekullueshëm. Nuk di se a është realizuar kjo ëndër apo jo, po kjo ka qenë dëshira ime. Po ju them, kur arrita në Rinas, gazetari në emrin Lazo, Gazeta Bashkimi më pyeti dhe më tha, zoti Bardha, a mu të pyes me qëfar parti meri pjesë? Po i thash, marë pjesë në një parti. Qëfar parti tha? Partia i thash, partia i me Shqipëria. Dhe kyk ka qenë mesajë im. Demokracia në Shqipëri është keq kuptuar. Sepse themi demokraci, por është demokraci, jo ajo demokraci që unë kam ndëruar. Galeri me Krem Bardha, the, tamam, çdo gjë është si që duhet. Ju, zoti Bardha, sa po thatë, keni një aktivitet prej në Amerikë, prej 67 vitesh. Ne do donim të ndalnim pak në përmjet këti aktivitetit tuaj, sepse ju keni qenë në familjen tuaj nga vëllezrit më i angazhuar edhe politikisht në funksion të Shqipërisë. Mu më bie në sy, ju keni sot jeni nga të paktën shqiptar akoma gjallë që ne kemi që kanë takuar fizikisht dhe tamam Fanolin. Ju keni takuar Fanolin. Keni takuar bashkë me babare Xhepin që ka qenë në Amerikë. Keni takuar Abaz Kupin, keni takuar Abaz Ermenjin. Unë do doja prej se cilit për këtyre një mbres shumë të shkurtër. Për shumë, qarë kujtoni ju nga takimi që keni pasur me Fanolin dhe babare Xhepin?